ashtu ndodh në gjithë klubin, pak të njëmi mirë që po kemi mundësi me kontribu sa të pak në mirën të pak. Këto maska, thashe dhe njerë, janë maska ndërojtëse, pasi që në tregun momentalë në Kosovë nuk ka maska për të furnizu me maska tjera kirurgjike, ne kemi patë arsyshme dhe me aprovimin e drejtorisë përgjithshme, me konsultimin me mjekët, jemi të angazhuar që t'i punojmë këto maska ndërojtëse për zyrtarët e institucionet korrektuese dhe personat që ndodhen në vujtje dënimit ose në masën e paraburgimit në institucionet korrektuese në Kosovë.